Serbët të martën ngritën më shumë posto bloqen e veri të Kosovës dhe kundërshtuan kërkesa ndërkombëtare që të hiqen blokadat. Barierat e reja, të cilët janë kamion të mëdhenj, u vendosën gjatë natës në Mitrovicë, duke bllokuar qarkullimin. Kjo është hera e parë që nga nisja e krizës, që serbët kanë bllokuar rrugën në një nga qytetet kryesore. Zyrtarët e Prishtinës kanë akuzuar Beogradin se po nxit tensione dhe po shkakton incidente që mund të shërbejnë si pretekst për një ndërhyrje të armatosur në veri të vendit. Ideja e Serbisë dhe Rusisë është të përpiqen të krijojnë konflikte dhe kriza kudo ku perëndimi ka rol dhe të rrisë këtë lloj destabiliteti në rajon për të shtuar ndikimin e Rusisë dhe Serbisë. Shpreh Skënder Pertreshi, punonjës në qendrën e Kosovës për studime të sigurisë. Presidenti Serb Vučić u takua me Patriarkun Portifirje, lidhur me situatën në Kosovë. Patriarku Portifirje, të cilit i është ndaluar hyrja në Kosovë nga autoritetet e Prishtinës, pas bisedimeve me Vučić, tha se paqja duhet të ruhet me çdo kusht. Çështja kryesore e shqiptarëve të Kosovës janë barrikadat, të cilat janë vetëm një formë proteste pas gjithçkaje që bëm. Të gjitha këto trillime për targat dhe marrëzitë e tjera janë shpikur duke shpresuar të krijojnë konflikte që mund të dëbojnë serbët nga veri i Kosovës, shprehet Vučić. Ministri serb i mbrojtjes, Miloš Vučević, vizitoi një bazë ushtarake në Rashk, afër kufirit me Kosovën. KFOR dhe BE i kanë kërkuar Prishtinës dhe Beogradit që të tregojnë përmbajtje dhe të shmangin provokimet.